Prokuroritë e Durrësit dhe të Tiranës kanë filluar hetimet në lidhje me situatën e krijuar nga fatkeqësia natyrore. Hetimi ka si objekt kryerjen e veprimeve të shpejta në drejtim të sqarimit të rrethanave konkrete që kanë çuar në pasojat e ardhurave dhe gjendjen e ndërtimeve. Prokuroritë e Durrësit dhe të Tiranës kanë kaluar në veprime konkrete pas situatës së rëndë, ku dhjetra qytetarë humbën jetën dhe qindra të tjerë mbetën të plagosur nga tërmeti 26 nëntorit, bëhet me dije se ky institucion hetimor ka regjistruar çështjen penale për pallatet që u shembën dhe të cilat rezultonin dhe pa lejen përkatëse. Me datë 29/11/2019, Prokuroria e Durrësit ka regjistruar çështjen penale që i referohet tërmetit të datës 26 nëntor 2019, ku si pasojë e tij janë shembur një numër ndërtesash dhe ka shkaktuar vdekjen e një numri personash. Për këto dyshohet se pasojat kanë ardhur si shkak i ndërtimeve pa leje dhe moskurierjes së detyrës nga inxhinierët zbatues dhe personave përgjegjës, si dhe nga mos përmbushja e rregullt të detyrimeve nga anën punësi shtetëror të ngarkuar me mbikëqyrjen e këtyre ndërtimeve. Çështja është regjistruar për veprat penale, ndërtim pa leje dhe shpordurim të tyre. E ndërsa, Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Tiranë ka filluar kryesisht hetimin në lidhje me situatën e krijuar nga fatkeqësia natyrore. Hetimi ka si objekt kryerjen e veprimtarisjeve të shpejta në drejtim të sqarimit të rrethanave konkrete që kanë çuar në pasoja. Veprat penale që do të hetohen janë ato të shpordurimit të detyrës, ku do të hetohen për organet që kanë miratuar lejen e ndërtimit dhe nëse ato janë dhënë në mbështetje të ligjit, si dhe nëse ndërtuesit kanë respektuar lejen e marrë, ndërtimi pa lishëm parashikuar nga nini 199 fraksiona i kodit penal, dhënja e ndihmës për ndërtimin e pa lishëm. Në lidhje me këtë, Prokuroria e Rrethit të Gjyqësor Tiranë ka ngritur një grup hetimor. Në vejim të veprimtarive të kryera i kërkohet informacion Bashkisë Tiranës për banesat e evidentuara tashmë si të prekura nga tërmeti dhe të klasifikuara jo në kushtet e duhura për banim. I njëjti informacioni është kërkuar dhe strukturave të tjera shtetërore.